Përshëndetje të nderuar shikues, nisim edicionin e orës 17 këtu në RTS2. Zonat më turistike të vendit shpesh kanë edhe anën tjetër të tyre, atë të shkatrimit. Këtë e shohim në zonën e Gjuadolit në Shkodër, ku ndërtesat muzeale janë të rrezikuara për të shëmbur. Nëse pronarët nuk ndërhyjnë, shtetëzimi mbetet opsioni shpëtimit të tyre. 10 ndërtesa në Gjuhadol dhe në pjesë të tjera historike të Shkodrës janë në rrezik shembje, ndërsa mosmarrveshjet mes pushtetit vendor dhe pronarëve kanë përulluar një ngërç që pengon rikonstruksionin dhe mirëmbajtjen e tyre. Nuk kanë qenë të pakta rastet kur ndërtesat janë shembur pjesërisht dhe kanë rrezikuar kalimtarët. Rasti më i fundit ndodhi një vit e gjysmë më parë kur suvaja një ndërtese të vjetër i ra në kok aktorit Nikolin Fërketa dhe mbeti lënduar, teksa po interpretonte në shfaqje në zonën muzeale të Gjuhadolit. Ish zëvendës ministri Zef Quni me profesion arkitekt, thot se ligji ekziston kur qytetarët nuk i restaurojnë objektet që paraqesin rrezik, atëherë shteti i restauron ose i shtetizon dhe pronarët kompensohen me vlerën aktuale që ka objekti. Vetëm zonën historike mund të jenë 1.010 objekte që janë në të tillë gjendje. Ligji ekziston kur qytetarët nuk e restaurojnë dhe objektet kthehen rrezik për banorët, në bazë ligjit shteti ose ka mundësi të restaurojë ata me fondet e veta dhe shpenzimet t'ja vej barë një hipotek pronarve, ose në rastin ma t'kes po them po detyrushem, mundet që objektet e tila të rënume të shtetizohen dhe t'ju jepet lek pronarve me atë vlerë që ka objektin në gjenje. Në këtë mënyrë do të detyrohen ose t'i restaurojnë vetë qytetarët, edhe të kthejnë gjendjen ose pastaj të marrët bashkia me këtë punë. Zona muzeale e Gjuhadolit është rindërtuar në vitin 2012 nga një fond i bashkimit evropian dhe që atëherë investimet në këtë zonë kanë qenë të pakta. Kohë më parë institucionet përgjegjëse bënë një shembje të kontrolluar të një pjese të ndërtesës në këtë zonë, por jo mjaftueshëm pasi rreziku vjen të jetë prezent. Rruga e Komanit duhet të ishte piknisje për stimulimin e turizmit në zonën e veriut të Shqipërisë, ndërkohë që është kthyer në maks, jo vetëm për vendasit, por edhe për turistët që guxojnë të qarkullojnë në këtë aks. Për bri liçenit shtrihet aksi rrugor Vau i Dejës Koman me panoramën mahnitëse, e ndërthurur me ujë, male e gjelbërim, por fatkeqësisht rënditet ndër akset më të rrezikshme në veri të vendit, që për ndërtimit në fund të viteve 70. Ky aks nuk ka patur asnjëherë investime. Rruga është amortizuar në shumë segmente, ka shkarje dherash, gërryrje në këmbët e urave dhe qarje asfalti. Rruga ngushtë me mungesë të theksuar sinjalistike horizontale dhe vertikale, një rrugë pa barriera anësore. Ndërkohë lapidarët me emrat e viktimave nga aksidentet rrugore i gjenë gati për çdo 2 km. Çdo ditë që kalon rruga e Komanit po përketsohet pasi prej 20 vitesh nuk ka njohur projekt për t'u asfaltuar, por teksa përshkon një segment të shkurt të rruge, bie në sy prania e lapidarve. Megjithatë, numri i viktimave nga aksidentet është më i lartë. Turistët e shumtë që vizitojnë liçenin e Komanit dhe lumin e Shalës thonë se natyra është e bukur, por rruga është shumë amortizuar. It's very nice place, but the road is not good. Unë vi nga Franca dhe është hera e parë për mua që vizitoj këtë zonë. Është një natyrë e bukur, e qetë dhe pamja liçenit është piktoreske, por mungojnë investimet, sepse rrugës kur erdhëm e patëm shumë të vështirë. L'endroit est très très beau. Për mua është një ndër vendet më të bukura që kam vizituar ndonjëherë në Shqipëri, por rruga me gropa dhe pa bariera anësore në disa vende ngjall shumë frikë, sidomos për ne që vim për herë të parë. Entela Kolaj, drejtore turizmit në bashkinë e Vaudesit, pranon se mungesa e investimeve ka penguar shumë turistët për të vizituar liçenin e Komanit. Është 32 kilometra. Na ka ndikuar negativisht, është rrugë tejet e amortizuar dhe mendoj që na penalizon turizmin shqiptar. Para dy vitesh, bashkia e Vaudesit ka paraqitur pranë kryeministrit dhe qeverisë shqiptare një super projekt, mund të them, për rrugën e Komanit.
Më pas, ajo nuk u aprovua, por sigurisht për pjeket tonet bashkisë Vallë të Dis nuk do të mungojnë asnjëherë që të gjej dritën e zhvillimit edhe kjo zonë. Çdo ditë rruga vazhdon të amortizohet, duke u bërë shumë e rrezikshme për ata që ulltojnë. Sa më tepër që i afrohemi stinës së ftohtë, aq më shumë poshtohet dhe përgatitja për përballimin e dimrit. Në Kukës tashmë është koha për të bërë gati zahiret. Në tregun e qytetit kanë nisur blerjet për përgatitjen e zajreve të dimrit. I kemi përgatitur tani, presim vetëm të domatet e këto që kena bërë me sallatë ditë. Presim tani laknën, tani he pak herë me grim sallatë dhe me bën langun edhe ashtu, si jam katon në atje. I bëni gjitha llojet? Këtë mishin e kena gati diçin me pre. Unë plaq si familje me apo E për çmimet thonë që këtë vit kanë pësuar rritje. Çmimet më pyet. Njësh, për çmimet janë nalë, shumë që 2.000 lek pa shku do matë, sot 2.000, nga 1.000 që janë kanë 2.000. Po, kanë e këto kanë trektiv, këtë prapë dhe blimë dhe do hamë, në shkimi kamë. Dërsa trektarët thonë që ka blerje nga konsumatorët, edhe pse çmime nuk është shumë i arsyeshëm. Do më të këtë vjetë, të vjetë, kërtaje, po, këtë gjonët e. Nga sa janë çmime? Kërta janë pak shtret, se kja atë janë të levërdisë. A janë ti marë tani? Po do ti marën se s'kanë që e pa i marë, se pa tërshi së nërojnë. Kukësi dhe tërshi. Po, bëjnë tërshi. Qa po marën ma shpesh? Dë bote, trangën. Po. Nga vinë këto që i ke sjellë këto? Këta kanë anë për shatit këllësnet. E në një tre javë. Në tre? Gjatë për fundimit, ja. Po, në marë, që marën. Shmimi është, jo shmimi arsyshëm për tregun, po s'kemi që bëjmë. Kjo është realitet. Sa prodhim keni bo këtë? Prodhim? Kemi bo në prodhim. Dishka, jo shumë prodhim. Se s'kemi kushte. Shmimi lidhet me naftën. Nuk lidhet me punën, se punën e bëjmë vetë na. A vetëm domate keni sjellë? Po domate, patate, për turshi. Po, për turshi edhe për të kuqe. Sa është çmimi? Çmimi është varion nga jeshilja 1500, 1000, 1200 sipas varietetit domates. Simboli i dimrit janë edhe gështenjat që prej një jave gjenden në treg. Reçi njihet për masivin pyjor të gështenjave dhe fermerët tregojnë se këtë vit prodhimi ishte i kënaqshëm. Që në orët e para të mëngjesit, Gjevahir Ndrejce është në pritje të vizitorve të cilët zgjedhin këtë ditë më diell për t'i kaluar në Reç të malësisë së madhe. Arsyeja është shitja e gështenjave. Gjevahiri thotë se çdo ditë, nga mëngjesi deri në mbrëmje vonë, pjek dhe shet gështenja. Tre kur do të dalësh se do mund të më kanë apo. Po kur vini shumë, vin për xhevet, marrën 1 kg kështa, 2 kg kështa. Ka asaj shkoltimimi. Ana na kënaqën me këtë periudhë që s'do të zënë më kohë. Koha mirë. Ndryshe nga kulturat e tjera, gështinjet kanë patur prodhim të kënaqshëm. Ndikim ka patur edhe spërkatja e tyre kundër grerëzës. Vetë sipërfaqe kam mund kam në ka të më të dëllumë në gjithësejtë. Ma mjë se vetina që jo, për mënimin tëmë. Ka në kemë shumë, se kanë kënë 2 vjetë, kanë kënë shumë keqë. Kanë kënë shumë keqë. Për mua ka në kemë, personalishtë. Se vete, na me i të jetojmë, i të kështë jetojmë. Ka në kemë 100% për mua. Duke qënë se është fillimi i daljeve të gështenjeve në tregë, çmimi i shitjes është i lartë. 500 lek kilogramin, ndërsa të pjekura këtë çmim dyfishohet. Kjo edhe në varësi të cilësisë së gështenjës. Se kështenja buta është cilësin vetën, është që është kështenja marone italisht. Ka cilësi titër, ja, se është këtë titër. Ja. A e bërë kështenja mëllë, dhe qërojtë mërë hatë zjetë mërë, është me qërojshme. Kile së ojë vazhdojnë, fillimi shkonë edhe 5.000 lek. A dojë bjën edhe 2.000 lek. I mi e të qënësit e morën në të këtarët. Gjevahiri thotë se të ardhurat e familjes varet nga prodhimet e vjeshtes. Tetor nëntori dedikohen gështenjave.
Vilje e patateve po shkon drejt përfundimit. Në Malish janë sipërfaqet më të mëdha me patate, ku prodhimi këtë vit ka qenë mjaft cilësor. Fermerët e fushës së Maliqit kanë vjel sasin më të madhe të patateve, ndërsa janë të kënaqur me kërkesën në treg, pasi ka nisur dhe shitja e prodhimit. Jemi drejt përfundimit të viljes, kemi rreth 20 hektar patate të mbila, kam edhe një 5 hektar për të vjel. Pavarësisht kushteve të vështira atmosferike, që ndikuan në shfaqje në një sërë sëmundjesh të kjo kultur bujqësore, fermerët ja dolën të sigurojnë një prodhim cilësor. Ky që edhe një vit problematik do të thënë për smundje, sepse që e viti lagësht edhe me probleme në smundje të ndryshme, por eksperienca dhe konsultimi me specialist me, edhe me tregtarët e inputeve kanë bërë që të kanë të fitojnë eksperiencë edhe të jenë rezultativ në luftimin e këtyre smundjeve. Ndërkohë, disa prej fermerve potencial në mungesë të fuqisë punëtore kanë gjetur si zgjidhje për vjeljen e prodhimit, sigurimin e makinerive që kryen këtë proces. Vazhdojnë që të investojnë në këtë kulturë me makineri bashkëkohore për të siguruar edhe kursuar fuqin punëtore, sepse realisht edhe diku ka vështirësi në sigurimin e fuqisë punëtore. Kështu që sigurimi këtyre makinerive, edhe pse kanë kosto fillestare, ato e justifikojnë atë investim. Bashkia Maliq shënon numrin më të lartë të sipërfaqeve të mbjella me patate, kundër fshatrat më potencial për prodhimin e saj janë drita si Ormani, Pojani, Nizhaveci, Qërava e Pirgu. Korça është qyteti më i preferuar për pushimet dimërore ndaj mbi popullohet me vizitorë nga çdo qytet tjetër i Shqipërisë. Që tani bashkia ka nisur të mendojë për dekoret e fundvitit dhe për aktivitetet e shumta që do të zhvillohen atje. Qyteti Korçës këtë fund vit do të ofrojë një dekor të veçantë, festiv, por edhe aktivitetet shumëta kulturore dhe turistike. Kjo pasi bashkia synon që Korça të jetë në top listën e qyteteve ku do të përqendrohen festimet e fund vitit. Puna për vendosjen e zbukurimeve dhe dekorit festiv ka nisur që herët në qytetin e Korçës. Punojësit e ndërmarrjes së shërbimeve publike janë duke vendosur zbukurimet e para në Bulevard Republika, por edhe në zona të tjera të Korçës. Këtë vit është menduar që dekori i ri, por edhe një pjesë e aktiviteteve fund vitit të realizohen përmes një fondi prej rreth 13 milion lekësh, fondi cili do të rialokohet nga ana e bashkisë. Gjatë diskutimeve për këtë pikë të rendit të ditës në Këshillin Bashkiak, kryebashkiaku Sotiraq Filo tha se qëllimi kryesor është tërheqja e sa më shumë turistëve vendas dhe të huaj. Tani ka erdhur koha që duhet të investojmë pak më tepër në këtë pjesë me qëllim që ta kemi përsëri Korçën, kryeqendrën e festimeve edhe të ardhjes të fluksit vizitorve në periudhën e fundvitit. Në rast se nuk e bëjmë këtë gjë, kemi riskun pastaj që këto flukse njerëzish të shpërndahen gjithandej nëpër Shqipëri. Fondi prej 13 milion lekësh është marrë nga fondi investimit për rikonstruksionin e bibliotekës së fëmijëve në Korçë, fakt për të cilin këshilltarët kanë pasur një sër pyetjesh për ekzekutivin, ndërsa pas diskutimeve shumica e tyre janë shprehur pro këtij projekti. Ky investim duhet bërë. Për problemin e turizmit ne duhet të mëshojmë gjithë vitit, jo vetëm fundit të vitit apo edhe fundjavave. I ftoj këshilltarët ta votojnë pavarësisht objeksioneve apo sqarimeve që asnjë nuk shterojnë. Me atë justifikime që ekzekutivi ka sjell, grupi tonë i Partisë Socialiste do t'i votojë unanimitet këtë material për rialokimin e këtij fondi. Pas miratimit në Këshillin Bashkiak dhe zbardhjes së vendimit, puna do të vijojë për vendosjen e dekorit të ri në qytetin e Korçës, krahas atij ekzistues. Shtigjet për të mbërritur në fshatra turistike shpesh janë të vështira, por ja vlen për mrekullit që shë banorët e mbetur në to kanë përshtatur shtëpitë të tyre për të mikpritur vizitorët. Për të mbërritur në Hoshtev nga Gjirokastra duhen të paktën 3 orë udhëtim në një relief ropatës e tepër të thyer, por pse jo tërheqës, sidomos për turistët që pëlqejnë aventurën dhe sfidat e udhëtimit. Në fshat ka pak banor, por gjallërin, udhëve dhe shtigjeve të fshatit ja japin turistët, që si shtëpi të tyre e kanë bujtinën e zonjës Katerina. Prej 11 vitesh ajo hapdyert e pret mysafir nga Shqipëria dhe mbar bota. Në rëfimin e saj, zonja e bujtinës kujton se tregëtin dhe shërbimin ndaj klientëve e trashëgoi nga prindrit e saj, që ishin shitës dhe guzhinierë në fshat. Filluan të vinin turistët nga pak, pastaj po vinin duke ardhur turistët dhe duke ushtuar, sa kanë arritur të
tani kulmin që na vin shumë turist. Në ditën që ne ishim me kamerën tonë në Hoshtev, takuam zonjën në Vasilika së bashku me të bijën Ada, që kishin ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku kanë emigruar prej vitesh. Më me bi, por dhe pjesëtar të tjerë të familjes kanë rënjët e të parëve këtu. Prej disa vitesh unë e bëj këtë rrugë dhe vi deri në Hoshtev për shumë arsye. Arsyeja më e madhe është që këtu është vendi i të parëve të mi, e gjyshërve, e nënës, e babait tim. Në këtë relaks të bukur që natyra i ka falur Hoshtevës, ku turistët të mrekullohen nga mikpritja apo dhe kulinaria, një investim kryesisht për rrugën që të shpije nga Gjirokastra në fshat, do të ishte një lehtësim më shumë për të gjithë ata që duan ta vizitojnë fshatin, rrethuar nga bukuritë, një lloj si në prall. Ajo pjesë e udhëtimit është që aty fillon arktimi, shija e rrugës, frymëzimi që të arrish deri këtu. Edhe të bën akoma më shumë, por kryesorja është që ajo pjesë që ka mbetur pa shtruar të shtrohet. Krahina e Zagorisë është një ndër krahinat më malore, por dhe ndër më të bukurat në rrethin e Gjirokastrës dhe rajonit jugor. Tetori, muaj roz synon sensibilizimin për kancerin e gjirit. Në këtë kuadër edhe në Lezhë janë bajtur aktivitete për të nxitur gratë dhe vajzat që të kryejnë kontrole periodike për shëndetin e tyre. Duaje veten, kontrollohu në kohë, ishte motoja e aktivitetit sensibilizues të organizuar në Lezhë në kuadër të muajit kundër kancerit të gjirit. Femra, vajza dhe përfaqësues të institucioneve u bën bash duke shpërndar mesazhe të ndryshme dhe broshura për qytetarët që të bëjnë kontrole me qëllim kapje në kohë të kësaj sëmundje. Është shumë e rëndësishme që ky sensibilizim të i bëjë gratë të ndërgjeshme që të shkojnë të ekzaminohen. Sepse çdo ditë që kalon, nëse e ke dhe nuk e ekzaminon, është me pasoja katastrofike. Dhe askush nga ne, nga gratë jo, pas nga ne, si shoqëri, nuk dëshirojmë që të kemi problematika të tilla të pazgjeshme. Në shumë raste, këto probleme janë zgjidhur. Nëse janë kapur në kohë, këto raste kanë shkuar shumë mirë. Ka sot arsyet mendojmë se mjekësia është në tjetër stat, mundësit janë në tjetër stat. Prej 3 vitesh, mamografia është vendosur edhe në spitalin rajonal të Lezhës, ku mund të drejtohet çdo femër për t'u ekzaminuar, ta drejtoresha e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor, Zoje Zefaj. Prej 3 vitesh, mamografia është e instaluar në spitalin rajonal të Lezhës, është një mamografi shumë cilësore, dhe jo vetëm në muajin tetor, por gjatë gjithë vitit është disponueshëm për të ekzaminuar, për të bërë kontrollin periodik të gjirit, që është mamografia, është ekzaminimi kryesor dhe që kap në kohë për ta parandaluar këtë sëmundje. Aktiviteti sensibilizues kundër kancerit të gjirit në Lezhë u organizua nga Bashkia Lezhë në bashkëpunim me një semendore të kujdesit shëndetësor. Kanceri i gjirit duket se prek edhe burrat dhe jo vetëm gratë. Rastet janë diagnostikuar edhe në Fier. Kanceri i gjirit prek jo vetëm femrat, por edhe meshkujt. Dy raste me këtë sëmundje tek meshkujt janë evidentuar në Fier. Nisur nga incidenca e lartë e prekjes nga kanceri i gjirit, mjekja onkologe në Spitalin Rajonal të Fierit Anisa Mone është prerur për kujdesin që duhet të tregojnë edhe meshkujt për të parandaluar avancimin e sëmundjes që mund të çojë edhe në humbje jete. Ekziston mundësia që kanceri i gjirit të shfaqet edhe tek meshkujt. Probabiliteti është 1 në 800 raste. Aktualisht në qytetin e Fierit janë 2 pacientë meshkuj, të cilët janë të diagnostikuar me kancer gjiri. Njëri ka marruar trajtime dhe është në kontrole të rregullta periodike, ndërsa pacienti tjetër është duke vazhduar trajtimin me target terapi pranë Spitalit Rajonal Fier. Numri i grave të cilat kanë ardhur për depistim gjatë muajit tetor është shumë herë më i madh se sa për gjatë gjithë vitit. Dhe në një përqindje shumë të vogël rastesh janë zbuluar edhe kanceri i gjirit, të cilat i kanë dërguar për ekzaminime të mëtejshme për realizimin e biopsisë. Ndërkohë, tetori Roz, për drejtuesin e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Fier, Arbër Arapi, ka sjell një mobilizim të strukturave shëndetësore. Duke nisur dhe nga shtimi i rasteve të cilat janë depistuar me kancer i gjiri, ka pasur një ndërgjegjësim në gratë, të cilat të bëjnë ekzaminimet e nevojshme për të parë shëndetin e tyre. Gjatë këtij muaji kemi një shtim të numrit të mamografive të kryera,
kur arrin dhe deri në shifra 30 mamografi në ditë. Dhe në rastet të cilat kemi suspekt që mund të kemi kancer gjiri, shoqërohen dhe me ekografi. Duke marë parasysh incidencën e lartë të rasteve me kancerin e gjirit ka nisur në rrethin fjer, kryerja depostimeve për mes mamografisë së lëvizshme. Trupa e teatrit të Korçës ka interpretuar në Athinë komedinë Nata e 12. Shfaqja është mirë pritur në trenetët e vënjes së saj në skenë. Nata e 12, e cilësuar si një nga veprat më të mira të Shakespeare-it, është interpretuar në Athinë nga trupa e teatrit të Korçës. Kjo komedi e rikthyer në teatrin Andon Zako Çajupi pas 60 vitesh, erdhi në regjinë e regjisorit të mirënjohur grek Dimitris Milonas në bashkëpunimin e tij të parë me teatrin e Korçës, e pas suksesit të korur në këtë qytet, erdhi ftesa për ta vënë në skenë edhe në shtetin Elen. Shfaqja është mirëpritur në trenetët e vënjes së saj në skenë, shprehe drejtoria e Qendrës së Artit Kulturës në Korçë, Zamira Kita, një herësh dhe aktore në këtë shfaqje. Jam shumë emocionuar kur kujtoj sallën plot, emocionet e tyre, lotët, lulet, duartrokitjet, ovacionet, ata gëzuan bashkë me ne. Dhe sigurisht që nuk ishte pjesa e fitimit në këtë shfaqje, por ishte marrëdhënia që ne vendosëm me ta dhe udha që ne çelëm për të shkuar të tjera teatro, komedi, drama, realizime skenike, të cilat publiku që është andej bashkëdetarët tan i prisnin me padurim. Ne kanë pritur me shumë dashuri. Ne kemi shfaqur në teatrin Akademos të Athinës, trenet, Nata e 12. Shfaqjen që u vënë në skenë nga Dimitris Milonas, regjizori grek nga Athina. Aty ne patëm rastin të takojmë edhe të tjerë artistë, patëm rastin të takojmë edhe artistë shqiptarë që ushtrojnë aktivitetin e tyre në skenat e Athinës, si Vefi Redhi apo Karafil Shena, aktor shumë të njohur. Unë besoj që ne do të vazhdojmë këtë aktivitet, ne do të gjejmë gjitha rrugët dhe mundësit për të qenë pran bashkëdetarëve tanë, dhe pse jo të hapemi edhe në vëndet të tjera ku ka shqiptarë që jetojnë, punojnë dhe duan të argëtohen dhe të kulturohen në përmjet artit të bukur të teatrit. Kjo shfaqje çeli dhe festivalin ndërkombëtar të komedisë Kokofes në Korçë, si dhe u vlerësua edhe si shfaqja më e mirë e edicionit të 10 të këtij festivali. Alma Anjo, prej 13 vitesh, është mjek e ekipit të futbolit në Pogradec. Ajo syen tabut, pasi dihet se edhe në kampionatet e futbolit më të ndjekura europiane, mjeket femra numërohen me gishtat e dorës. Prej vitesh, Alma Anjo, mjekja ekipit të futbolit të Pogradecit, është duke thyer tabu në vendin tonë. Kur dihet që edhe në kampionatet e futbolit më të forta europiane, mjeket femra numërohen me gishtat e dorës, në Shqipëri Alma nuk e ka as pak të kompleks. Prej 13 vitesh ajo ushtron profesionin e saj te ekipi futbolit të Pogradecit. Me përkushtim dhe pasion, Alma ndihmon futbolistët të rikuperohen në kohë rekord nga dëmtimet e pësuara. Ajo ka shkelur në çdo stadium në Shqipëri, në të gjitha kategoritë ku Pogradeci ka luajtur ndër vite dhe kudo ka fituar respektin dhe duartrokitjet e publikut sportdashës. Në mikrofonin ton, Alma Anjo na tregon fillimet e saj në botën e futbollit dhe deklaron se tani nuk ka asnjë kompleks, madje ushtron me dëshirë të madhe këtë profesion. Fillimi nuk ishte i thjeshtë. Normale ishte, si të thuaj, një tabu shumë të madhe që një femër të futej në një ekip futbolli, në një ekip meshkuj më tepër. Ndihesha në fakt e konfuzuar momentin e parë, sepse a do të më pranonin. Po pastaj erdhi çdo gjë natyrshëm. Momenti i parë ka qenë hera e parë që kam hyrë në fush. Nuk ishte të bënte vetëm pjesa e emocionit që unë do ndjeja në fush tek lojtari, si do ta përballoja situatën. Problemi më i madh ishte se si do më priste publiku, si do më prisnin tifozët. Ajo ka qenë diçka që mua më janë dridhur këmbët vërtet. Në qoftë se në profesion nuk më dridhen këmbët dhe nuk kam frikë. Aty me janë dridhur këmbët. Pa dyshim një model si Eva Carneiro, ishte mjekes të famshme të Chelsea-t në Angli, e cila mori vëmendjen e të gjithëve kur filloi punë te skuadra britanike. Ashtu edhe Alma tregon se nuk ka qenë lehtë të mësoj me profesionin e saj në ekip futbolli meshkujsh. Unë vërtet e shikoja, kisha me fjalë atë pjesën e dëshirës për të qenë pjesë e një
e një ekipi, por jo me idenë për të qenë e para e vendit. Gjatë këtyre viteve që unë kam punuar duke vrapuar në fush, kam pasur përkrahje, sidomos të tifozërisë të Pogradecit. Por edhe tifozërit e tjera i kam pasur me fjalë krah, sepse më njohon. Në fillim ishin pak sa të habitur që të shkërkon një femër dhe duke më parë që hyja u detyrova të vija dhe kapele për të mos treguar që isha femër me flokë të gjata, preva flokët për të përshtatur disi, por më sot ndjem mirë. Alma Anjo i ka marrë dhe po i merr çdo ditë duartrokitjet dhe përshëndetjet e tifozërisë në çdo stadium, kudo ku ka shkelur në shërbim të ekipit. Kjo nuk është pak për atë fizioterapisten e parë femër që i shërben çdo ditë futbollit shqiptar. Pa dyshim që për njerëzit që punojnë me përkushtim dhe profesionalizëm, respekti është gjithmonë i veçantë. Këtu u përfundojmë këtë edicion lajmesh, ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë, miru pafshim.